Hapja e listave të kandidatëve për deputet dhe formulën e re të koalicioneve në reflektim të ndryshimeve kushtetuese. Kuvendi synon ta përmbyll deri më 30 shtator. Paralelisht me mbledhjet e Këshillit Politik, në Kuvend do të funksionojë edhe një grup pune për draftimin e ndryshimeve të bëra në kushtetut më 30 korrik. Ky grup do të përbohet nga Damian Gjiknuri, cili është një herësh dhe përfaqësues i Partisë Socialiste në Këshillin Politik, Klotilda Bushka, dhe nga opozita parlamentare do të jetë deputeti Korab Lita. Këto emra morën dhe miratimin në Komisionin e Ligjeve këtë të hënë. Me qëse ndryshimet kushtetuse të miratuara në Kuvendin e Shqipërisë, në datën 30 korik të vitit 2020, tashmë kanë hyrë në fuqi, ky grup pune, brënda datës 30 shtator 2020, nën konsulencën e ekspertve të reformës zgjedhore, të draftojnë dhe të paraqesin në Kuvendin e Shqipërisë ndryshimet përkatëse në kodin zgjedhor. Majoranca nuk e gjeti të përshtatshme për të shkarkuar presidentin për ato shkelje që ajo pretendonte se kishte bërë me zhdekretimin e zgjedhjeve lokale vitin e shkuar dhe mrimet në kushtetuese, por ajo ka vendosur të rregulloj kompetencat përmes një ligji të ri për institucionin që deri më në 2022-shit do të drejtohet nga Ilir Meta. U do të qartësohen kompetencat formale dhe substanciale të presidentit Republikës, si dhe mënyra e ushtrimit të këtyre kompetencave që jep kushtetuta presidentit të Republikës. Ligji presidentit të Republikës do të hartohet po ashtu nga një grup pune i përbër prej 3 deputet, Vasilika Hysi dhe Adnor Shameti nga Partia Socialiste, ndërsa nga opozita parlamentare, deputeti Alban Zeneli. Ky grup e pa të pamjaftueshme afatin deri më 30 shtator për të pasur gati draftin. Për këtë arsye, kërkoi zgjatjen deri më 15 tetor për këtë fazë, ndërsa votën në parlament, drafti duhet ta marrë brenda këtij sesioni parlamentar.